Pi kur tu hi në Big, u kjo dashuri ka lind ma shumë. Se unë e gjithë e kum njoftë e ma për para, para më i, po investime dhe i saj kum pas, dhe i saj kum bo, saj kum bo gjoma gjysëm plastik, se është shkak i muzikës, e tani ja kum nis m'ja qitë fëtër, projekt tjetër kam hala, kom janë gjitë edhe gjoma tonash. Sot ka kushtu krejt ky investim? E, qysh, veç fotografia? Komplet kështu në përgjithësi. A kerre? Po, kerre bashkë me fotografi. E, kerre veç ofër 8.000 euro ko veç muzik, edhe plus kerre, fotografia për gjë, s'ka shpenzime. Qysh po e sheh lojën e Gjestit deri më tani? Tepër mirë, në ekstra, po. A kalon a pak e, po e shumë edhe mrena? Po, mëre. Qysh po e sheh ti këtë lojën e Gjestit Sport, po më intereson Big Brother të Kosovës? Apo menon që ja bon pak me hila, qysh? E, të Kosovës ja kam bo pak me hile, edhe tani ai menaxheri, a kush është ai kryesore, ka naj sa e bën, bëj me të, e ja kam bo me hile. Për publikun, ti e ke njohur Gjestin ma herët, nuk është Po, që... i s'është se se kum njohur. Aludime që me demek tash si nisi mu bëj famshëm me njëherë njerëz të... Njerëz janë nisën tash më fol keq e mire. Po, ma shumë me fol mirë, që thot populli, a vjen me... Ma shumë ko komentet mira, sot këqija. Po, po. Tash Gjesti jo të vazhdu shumë mirë. Edhe... Ka të lindi kaj kjo ide, me bon që si reklama për Gjestin, që si muzike... Kjo, këto në kom vetë e kom bo, pa ndimen e kërkujt, e kom bo veç vetë. Tash unë me të 15-in, me të parin kom e qu veturën Prizren, të Artan Godini, kom ja bo dyrt hala ma shumë, 24 kom ja bo dyrt. Me reklama Gjestit? Me reklama Gjestit, edhe kena me hyp veturës edhe më shkue në Shqipni. Për Shqipni, të Gjesti atje? Po, të Gjesti, se kur t'ja qeli dy dyrt e veturës, më këcy Gjesti mrena atë. Më një muzika ketë pjashti. Cila është dëshira jote për Gjestin në këtë rast? Zënë që është apo pra kamerave dhe një mesazh i yti. Dëshira jam kur del, veç mi fullem edhe me pi një kafe me të edhe kur gjë. A ki dëshira me fitu, normal? A po, dëshira ja është plot si ka më fitue. Që të mbro pa, i po me përmes kamerave kem ka gjatë do, veç për një 2 a 3, a më ko shumë, shumë, Ko shumë tiketa. Mbi 200 tiketa. Pa. A po më tregon për publikun për çka janë qëto tiketa? Tiketa janë për rënë qëtësimet, si e kum prish, në Prishti. E ke prish? Prishtinë, po, e kum prish me kongë këtina. Edhe qysh po një është tash mas këtyne të këtyne tiketa? Si, kanë që më bojnë për respekt për policinë apet, respekt për policinë e Kosovës, nështë së ngucën mo, se bëllëm ka ngucë. Prap jetë të dosh me vazhdu njëjtë? Po, prap, veç halo mazi. S'po do më nolë? Je, e s'nolë na heq. Që shtë një fjallë më bërg, më bërg, veç me kom Cili gjestet. Cili dënimi ma i madh që e ke marrë? Dënimi ma i madh dhe 1500 euro. 1500 euro? 1500 euro, mu çdo tiket si më shënuet, më shënuet 1500 euro. Se kam edhe veturën që është, edhe muzikën e kam tepër të madhe. Tash gjinja po bojmë video pi balkona, pi banesav. Menon që nuk e pengon kjo? A, jo, one në ora 10 me ngjasë shuna, e dej në ora 9 e she kerrën tem në qarkullim. Pi orës 10 mramje, kerrën tem nuk e she se i kom tjerat kerre lëks si jena me tjerë. Unë të falenderoj shumë për këtë intervistë edhe uroj që sporit për në mora aty, edhe Gjestit gjithashtu, edhe një mesazh për krejt fansat e Gjestit, për familjarët e Gjestit. Ju bëjt fola kej familjarët e Gjestit, kom respekt për ta shumë, për Gjestin, veç ishallah i poride. Fituren e ko aj. E përshëndesim Gjestin. Hajde, respekt.